Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianec. Një grup familjesh në sektorin Rinia në Durrës që prej fundit të vitit të kaluar kanë mbetur pa energji elektrike, pavarësisht se banorët kanë trokitur disa herë në zyrat e operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike, ata nuk kanë gjetur zgjidhje për problemin që kanë. Ata kërkojnë të drejtën e tyre, të drejtën të cilën u amohojnë. Për më tepër, edhe tani që energjia elektrike u është ndërprer, ata vazhdojnë të faturohen afërfe. Që nga data 17 dhjetore vitit të kaluar, tre familje në sektorin Rinia në Durrës jetojnë në errësirë. Në kërkim të zgjidhjes së problemit që kanë, këto familje u drejtuan edhe pranë zyrave të televizionit Adrianet. Pavarësisht kushteve të vështira ekonomike, nevoja për të patur energji elektrike në shtëpitë e tyre i ka detyruar ata që të blejnë gjenerator. Energjia elektrike këtyre tre familjeve është ndërprerë gjatë aksionit të qeverisë për debitorët. Për ajo çka kërkojnë ata është shumë e thjeshtë. Të mundësohet lidhja energjisë elektrike në kabinën kryesore të kësaj zone dhe ata të lidhin një akt marrëveshje me zyrat e OSHE-s. Përgjigjja që ata kanë marrë është kjo. Neve nga momenti që shmutin në pranë energjinë elektrike keshi, nesër doli teli i vjedhëm, e morën. Dhe vajta unë të keshi që thash, më ka humbë 100 metra tel, thash, si bëhet vendos ta 100 metra shtel aty, se nuk ka mundësi, jetoj me kushte vështira ekonomike, nuk mund ta blej telin përsëri vetëm. Edhe ata më thanë, vendosni telin, ju thash, unë të baja këmarveshën e paguj, lekt, rregullisht, normalisht. Thanë ata, më thanë mu, edhe një plam tel, nuk kena mundësi të japim në ti. Vendose vetë, po dush, nërëshë në rashkunët që në rashtu. Problemin e energjisë dritës që jemi 4 mujnë tërë, dhe më thanë. Kena linje, nuk kena mundësi të marrim linjen. Pse nuk keni, që kërkoni ju? Kërkojmë se nuk kena mundësi për të avun linjen vetë, se është linja larkë shumë. Për akt marrveshje, thonë, shkoni bane akt marrveshje, në bëjmë linje, si të bëjmë akt marrveshje edhe pa linje, të mbaje bjerë linje në energjisë elektrike, dhe atëherë bëjmë akt marrveshje, në vazhdej paguj. Duket si shaka që si ka mundësi vetëm këto tre familje të kësaj zone janë pa energji elektrike, për është reale dhe një fenomen me të vërtet shqetësues për vetë ata që çdo ditë që ndrojnë në terë. Veç debis që kanë patur, këto familje tashmë duhet të përballen edhe me papërgjegjshmërinë e institucionit ose SHE, pasi pavarësisht faktit që energji elektrike nuk kanë, faturat me një vlerë të përcaktuar afrofe vazhdojnë t'ju dalin. Që nga data 17 dhjetore dhe këtejna, vazhdoj duke u faturu lekt. Përsëri, nga 45.000, 46.000 lek mujt. Edhe u thash, pse më faturojnë të lek, kam vajt disa herë tjerë, nuk kam lënë zyrë pa të rokit. Në rrethin e Durrësit. Të janë ndërprer faturat që kur është ndërprer energji elektrike? Jo, dje isha jo. Nuk janë ndërprer. Është janari, e kanë futur për pagesë, kanë futur se në 10 orë kanë për energjinë elektrike. Është janari, edhe shkurti janë futur për pagesë. Tani edhe marsi do kalojë për pagesë, edhe pa drejtë për energji elektrike. Durrësi renditet për qytetet ku hapësirat e lira dedikuar këmbësorve janë në zhdukje e sipër. Urbanizimi i egër që ka ndodhur vitet e fundit ka zvogëluar në minimum parqet dhe lulishtet ku njerëzit kanë nevojë të shëtisin apo të çlodhen. Këta të fundit kanë mbetur me zonën e plazhit si të vetmen alternativ për të ecur të shpenguar larg stresit që prodhon qyteti. Plazhi tradicional i Durrësit me afrimin e stinës së ngrohtë po merr dita ditës për masat e një shëtitore. Madje në këto orë të pasdites, kur televizioni Adrianet ishte i pranishëm, konstatohet edhe fakti se ka më shumë kalimtar këtu në stacionin Hekurudha të plazhit se sa në shëtitorin Taulantia. Qytetarë të shumët këtu kanë mundësinë të arratisen qoftë edhe për pak kohë nga stresi, pluhuri dhe zhurmat e qytetit. Jo, Durrësi është vend më turistik, më i popullum është gjithë vjesht. Pavarësisht tash kushtet ishin edhe vetë, po vjesht aktivizuan edhe njerëzit, punojnë, është vendi më i preferuar është për mua. Këtë pasdite un kam dalë me veshëtitje, bëj një rrugë 7 kilometra, desa kthem banesën time dhe jam shumë i kënaqur në formë fizikulturim shumë. Çfarë do bëjmë unë punë skemi? Jo, jo, këtë gjë në kemi. Dhe shpjall me neve trunin se nga që jemi pa punë, pa sen çfarë do bëjmë? Mi këtu ti ja ato se s'ka punë, ku do vem? Pra mendoni se një shëtitje e buzdetit largon edhe stresin apo jo? Stresin, po çfarë, për këtë punë është stresi, më tepër, në mytë stresi. Me ngrohjen e motit, ndjeshëm rritet numri i këmbësorëve në kërkim të ajrit të pastër dhe qetësisë, por nuk janë të pakta rastet kur vetë shëtitjes shumë të tjerë merren edhe me vërpime të lehta apo ushtrime të ndryshme sportive. Durrësi renditet ndër qytetet ku hapësira e dedikuar për këmbësorët është fare e papërfillshme. Ndërtimet pa kriter dhe urbanizimi i egër kanë zvogëluar hapësirat për kalimtarët. Këta të fundit gjejnë ngushëllim në plazhet e gjirit të Durrësit, duke përfituar kështu nga zemërgjërsia e mëmës natyrë
e cila I ka dhuruar qytetit një vit e mrekullueshme bregdetare me plazhe ranor. Shoqata Siam, e cila mbështet barazin gjinore dhe integrimin e plotë grave në të gjitha sferat e shoqërisë, ka zhvilluar një seminar njohës me studentët e Fakultetit të Edukimit të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Seminari shërbeu diskutimit të problemeve dhe sfidave me cilat përballen gratë dhe vajzat veçanërisht sa I përket pjesëmarrjes dhe përfaqësimit në vendimarrje. E drejta e gruas, vendi që I takon, një zgjedhje e kërkuar. Ishte kjo tema e një seminari trajnues organizuar nga Shoqata Siam e specializuar në fushën edukimit dhe legjislacionit me studentë të Fakultetit të Edukimit pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Roli I gruas në shoqëri dhe në vendimarrje është trajtuar gjërë edhe më parë, por në këtë periudhë përpara zgjedhjeve të pushtetit vendor, roli I gruas dhe përfaqësimi I saj në vendimarrje merr një tjetër vëmendje. Sigurisht që ne kemi ardhur dhe një bashkëpunim tjetër herë të tjera. Këtë kemi kërkuar në fakt që të jemi prezent në shkollën në Fakultetin e Edukimit për t'i ardhur në ndihmë informacione të mëtejshme që janë në rrisi në ndryshimet e fundmi që janë bërë në legjislacionin shqiptar sa I takon të drejtës së gruas. Ligji për barazinë gjinore në shoqëri është ligji I posaçëm që u kërkon punëdhënësve të marrin masa për të garantuar mos diskriminimin dhe shanset e barabarta për punësim për gratë dhe burrat në çdo sektor dhe pozicion pune. Parimi I barazisë gjinore garanton një raport të drejtë gjinor në të gjitha organet e pushtetit legjislativ, ekzekutiv dhe ato gjyqësor, si dhe në të gjitha institucionet e tjera publike të vendit. Ekipi basketbollit të UTS së Durrësit ka fituar bindshëm ndeshjen ndaj Skënderbeut të Korçës, duke ruajtur përfundimisht vendin e parë në tabelën e renditjes të grupit B të kampionatit kombëtar të basketbollit. Në këtë mënyrë të UTS sezonin e ardhshëm do të luajë në kategorinë superiore, duke u bërë pjesë e elitës së basketbollit shqiptar. Me fitoren e fundit arritur ndaj Skënderbeut në shtëpi, Teuta në basketbol për meshkuj ka kurorëzuar me sukses këtë sezon, duke përmbushur objektivin final në gjitjen sezonin e ardhshëm në grupin A mes ekipeve më të mira të basketbolit shqiptar. Ndeshja e fundit ndaj Skënderbeut nuk kishte histori, ishte Teuta që shfaqi gjatë gjithë lojës një superioritet të dukshëm ndaj kundështarit, duke e mbyllur këtë sfidë me një rezultat të thellë në favor të saj në shifrat 83-54, duke u shpallur kampion të grupit B dhe si të tillë automatikisht ngjitën në elitën e basketbollit shqiptar. Arritjen e objektivit trajneri Teutës Bekim Abrazhda e vlerëson si një sukses krejtësisht të merituar, duke I dhënë merit të veçantë në këtë triumf të gjithë djemve. Atë gjëja më kryesore është ajo që thatë ju, domethënë objektivi I arritur I domethënë asaj çka ne kishim vënë që në fillim kampionatit, pavarësisht pengesave që patëm rrugës, megjithatë ne e kaluam me sukses. Dhe unë duhet falenderoj këta djem, domethënë që janë përgjigjur nga dita e parë deri në ditën e fundit këtij kampionati, kemi bërë një kampionat shumë të mirë, 9 fitore, 3 humje, shumë suksesshëm. Kështu që jam pak I hidhëruar sepse kjo ditë do të ishte çik më festive domethënë nga njerëzit e klubit dhe nga pjesëtarët e tjerë. Megjithatë nuk ka problem fare, ne jemi shumë gëzuar për objektivin që arritëm. Edhe për djemt protagonistë të fushës së lojës në këtë sukses të arritur, përmbushja e objektivit vlerësohet si merit e grupit dhe trajnerit të tyre Bekim Abrazhd. Është falë trajnerit kjo gjë dhe falë përgatitjes fizike që kemi bërë gjithë ditën e verës. Dhe kjo është tregimi jonë që ne nisëm nga hiç gjë dhe arritëm dalim Super League. Po objektivi jonë ishte ngjitja në Super League. Dhe kjo u pa mjaft mirë që e arritëm me sukses. Kjo ishte një fitore mjaft e bukur, besoj edhe publiku ishte I kënaqur nga paraqitja. Shpresojmë që vitin tjetër të jemi sa më mirë dhe pallati mbushet sa më plot. Ishte puna e çunave dhe merita e trajnerit, kaq ishte. Normalisht jemi shumë të lumtur që kemi arritur objektivat që kishim vënë vetes si ekip. Uroj gjithë çunat për bashkimin që kemi qenë. Do shohim gabimet ku kemi marrë që kemi pësuar këtë vit edhe për që vitin tjetër të jemi më të saktë për çdo gjë sepse kampionati dhe jeta kohë më I vështirë. Urime të gjithë çunave dhe ekipit të UTS për këtë arritje. Ky ishte qëllimi që ku kemi filluar këtë vitin dhe ja arritëm në fund. Për këtë ditë kemi luftuar që dalim në kategori Super League.
Suksesin I takon gjithë çunave bashkë me trajnerin që kemi punuar një vit të tërë për të arritur këtë objektiv. Mbas 2 vjetësh qëllimi që kishim për të arritur Super League, ky është suksesi jon. Mbas atyre 2 viteve, një vit I parë shumë negativ për ekipin dhe viti I dytë qelloi shumë I suksesshëm, fal objektivit që I vum vet vetes, pas njëri mbi kok tjetër, vetë vetes ton, fal për kushtimit me gjithë. Atëherë ka qenë një vit shumë I vështirë, kemi arritur të bëjmë një kampionat mirë, faldjerësit edhe mundimit tonë kemi arritur të kalojmë në kategorinë superiore. Ky ishte një sukses shumë I rëndësishëm, domethënë ishte diçka shumë e bukur. Ne jemi përpjekur shumë gjatë gjithë kampionatit për të arritur këtë qëllim dhe jemi shumë të lumtur që ja dolëm. Jemi shumë të gëzuar për që hypëm në kategoritë e parë. Edhe shumë mirë për këtë që fituam sot. Për neshë që fituam sot. Atëherë jemi shumë të lumtur për këtë sukses. Ishte një objektiv që ja kishim vënë vetes që në fillim kampionatit. Kjo është merite djersës tonë dhe stërvitjes, edhe profesorit gjithashtu. Dhe jemi shumë të lumtur, sukseset çunave. Objektivi jonë kryesor që në fillim kampionatit ishte ngjitja në Super League, falë forcës çunave dhe trajnerit a rritëm që të ngjitëshim në Super League. Të nderuar teleshikues, në përfundim të edicionit të lajmeve, ju do të keni mundësinë ta ndiqni të regjistruar ndeshjen e basketbollit Teuta Skënderbeu, ndeshje kjo e luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Jala në Durrës. Vjen tani me një tjetër lajm sportiv, dy lojtarë të ekipit ton përfaqësues në futboll, Taulan Xhaka dhe Ledion Memushaj, kanë përcjell për të gjithë publikun vendosmërinë e tyre dhe të skuadrës për të marrë 3 pikët e mundshme në ndeshjen e së dielës ndaj Armenisë. Ne do të hyjmë në fushë me bindjen për ta fituar këtë sfidë, ka thënë mesfushori Xhaka. Aktualisht përfaqësuesi Akuqezi është në fazën e fundit të përgatitjeve për ndeshjen që do të zhvillohet në qytetin Elbasanit. Po e përgatisim mirë ndeshjen kundër Armenisë dhe do të hyjmë në lojë me bindjen për ta fituar këtë sfidë, kështu u shprehën të tjera Taulan Xhaka në konferencën e sotme për shtyp. Deç tash jena të përgatitur shumë mirë. Treningat I kena shumë të mirë deç tash, janë të forta. Edhe besoj që do të hyjmë në lojë me një fitore, se do të më fituat se më shumë më shkuën në Francë. Ndërkohë Xhaka thekson se edhe me një barazim, shanset tona për kualifikim mbeten sërish të hapura. Po edhe me barazim I kena shanset mirë, na unë besoj që s'do të menë menu na veç në fitore, po edhe një pikë është për neve mirë. Ndërkohë Ledian Memushaj, një prej alternativave të Debjazit në mesfush, u shpreh se nëse do të jetë pjesë e formacionit kundër Armenisë, do të jap maksimumin e tij për të justifikuar besimin e trajnerit. Atë nuk e di, ato gjëra i di Debjazi, po Loza. Pos Loza gjë më rëndësishme është të fitojmë, po Loza do japë maksimumin. Edhe nga ndeshje e kontrolit, luajtur dje kundër kombëtarës sonë U19, formacionin betet sërish enigma dhe nisur nga eksperienca e ndeshjeve të tjera të kombëtarës në ndrejtimin e trajnerit Debjazi, me shumë gjasa, formacioni I mundshëm që do të zbresë në fush kundër Armenisë, do të bëhet I ditur vetëm pak orë për para ndeshjes. Besimtarët e shumë musliman në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e xhumas. Kjo është pa dyshim falja më e rëndësishme javës e cila I shërben besimtarit për të afruar akoma më shumë me Zotin. Në këtë të premte, besimtarët u njohën me domosdoshmërinë që njeriu ka për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Besimtarët musliman kanë falur në këtë të xhuma largimin e bereqetit dhe mënyrat e përfitimit të tij. Sa e sa njerëz ankohen se nuk kanë fare bereqet, nuk kanë bereqet në pasuri, në risk, në shtëpi, te gruaja dhe fëmijët, nuk kanë bereqet në kohë. Mirë po ka njerëz të tjerë të cilët kanë bereqet në të gjitha aspektet e jetës, në kohë, pasuri, fëmijë, gjithçka tjetër. Ka njerëz të cilët kanë pasuri e japin zekatin, japin lëmozhë dhe I ndihmojnë të varfrit dhe nevojtarët. Pasuria e tyre shtohet dhe nuk paksohet, sepse Allahu I lartësuar I ka dhënë bereqet në pasuri. Ka njerëz të cilët sa herë që shesin apo blejnë, fitojnë sepse janë të sinqertë në shitblerjen e tyre, por ka dhe nga ata të cilët kanë bereqet në kohë, sepse ai të gjithë kohën e jep në dobit e njerëzve dhe shoqërisë. Ka njerëz të cilët kanë bereqet në familje, sepse ata gjatë gjithë kohës janë në familje e ja kanë kushtuar të gjithë vëmendjen maksimale asaj. Në të kundërt të kësaj, shikojmë njerëz të cilët kanë shumë para, por janë kopraz dhe nuk e shpenzojnë atë për gjëra të mira të dobishme.
Të tillë njerëz janë në stres të vazhdueshëm, sepse jetojnë me frikën se ajo mund t'i humbas. Ka njerëz që sado që shesin apo blejnë mallra, tregtia e tyre nuk ka bereqet, sepse tregtia e tyre është bazuar mbi gënjeshtrën dhe mashtrimin. Ka njerëz të cilët posedojnë dije të madhe, por nga dija e tij nuk përfiton askush. Në këtë kontekst lind një pyetje, cila është mënyra që njeriu të ketë bereqet. Gjërat që sjellin bereqet janë devotshmëria, leximi i Kuranit, sinqeriteti në shitblerje, veprimtaria e ditës së herët, ruajtja e lidhjeve farefisnore, lutja, shtimi i falënderimit, sadakaja, të zgjuarit herët, martesa, grumbullimi rreth ushqimit dhe syfyri. Kurani është një libër i bekuar. Leximi i Kuranit është një prej atyre punëve të mira të dobishme që sjell bereqetin me lejen e Allahut të lartësuar. Në ditët e sotme, njerëzit janë dhënë shumë pas teknologjisë, internetit dhe Facebookut, duke lënë pas dore leximin dhe meditimin e Kuranit, duke harruar që Kurani vjen si ndërmjetësues në ditën e gjykimit për atë që e ka lexuar. Pesë pjesë të shkurtra të dramaturgut të mirënjohur Anton Çehov janë bërë bashkë nga regjizorja Driada Dervishi, e cila i sjell ato premier këtë fundjavë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Të përmbledhura në titullin Martesa, pjesët paraqesin situata të ndryshme komike, duke thumbuar kështu edhe realitetin në të cilin jetojmë. I vali pak me qëti, pa më prishtë ditën më të rëndësishme të jetës. Jo, ka po e shumë, ky është fillim i fundit të ndërë. Ne, do e qëfar të duash, por më të duaj që unë nuk të pare lajmë rëma, o zot, i masë nuk po të qohë njëri në fundë dhe më. Lutë dhe jep një borë që pistolet. Pistolet? Me dasë më time? Martesa do t'jetë komedia që do të ngjitet këtë fundjavë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Është regjizori e këtij teatri, Driada Dervishi, që sjell për herë të parë në skenën e teatrit të Durrësit këtë vepër të Çehovit, duke kompozuar 5 pjesët e kësaj vepre të përmbledhura të gjitha në një akt të vetëm martese. Komedia është konceptuar si një dasëm e madhe, me mjaft etyde e koreografi të punuara nga balerini Elton Cefa. Për këtë pjesë, regjizori Driada Dervishi për televizionin Adrianet shprehet. Atëre këtë fundjavë kemi premierën më të fundit të teatrit Aleksandër Mojsiu, bëhet fjalë për cilje në një dramaturgu të madhe, një shkrimtari, një mjeshtrin e madhe të tregimeve të shkurtra, të dramave të forta, por edhe të pjesve me njakt. Kemi të bëjmë me Anton Pavlovic Çehov, i cili vjen për herë të parë në skenën e këtij teatri, dhe janë pikërisht, unë kam bërë një përzgjedhje të 5 pjesëve të tij me njakt, 5 pjesë të cilët janë tepër të njohura nga 8 pjesët e tij me njakt, dhe këtu flasim, kemi përzgjedhur Ariun, Propozimin, Fejesën, Këngën e Mjelmës, Tragjik Padashi. Të gjitha këto janë konceptuar brenda një dasme të madhe, një martese, të cilën vetë Çehovi ka një pjesë me njakt të tillë, dhe duke menduar që është kjo martesë e cila përmbledh situata të ndryshme dhe karaktere të ndryshme, vendosa që ti përcjell të gjitha këto pjesë në një të tërë, pikërisht për të krijuar, për të dhënë edhe përcjellur pranë publikut, për të prekur të gjithë nga ai humori mjaft i këndshëm, tepër i thjeshtë mjaft herë, po nga ana tjetër dhe një humor i cili thumbon në një farë mënyre dhe ndjerë në pa atë që herëherë Çehovi vetë thoshte që sa më shumë shkruaj dhe sa më shumë njoh njerëzit, e kuptojmë që gjithsesi kemi të gjithë një mas budalliku të madhe, dhe këtë gjithë sigurisht e thoshte nëpërmjet humorit. Komedia sjell situata të ndryshme, ku 11 aktorët protagonist në shfaqje janë pjesë e gjithë martesës, sikur se janë pjesë e situatave të tjera në veçanti. Për publikun dursak, komedia vjen si premierë të shtunën në mbrëmje, ku edhe interesimi për ta ndjekur nga afër pritet të jetë i madh. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka pritur në takim drejtorin ekzekutiv pranë Bankës Botërore në Washington, Patricio Pagano, i cili shoqëroi edhe nga drejtoresha e Bankës Botërore në Shqipëri, Tahsen Sayed. Gjatë takimit, kreu opozitës shprehu shqetësimin e tij për situatën e rëndë ekonomike në vend, ku varfëria dhe papunësia sa vijnë dhe thellohen gjithnjë më tepër, ndërkohë që masat e qeverisë nuk janë duke nxitur rritjen ekonomike. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike, aktet e qeverisë janë bombë me sahat për ekonominë, pasi nuk janë reforma të mirë studiuara dhe eficiente.
Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ndarë me drejtorin ekzekutiv të Bankës Botërore për Shqipërinë shqetësimin për përkeqësimin e gjendjes ekonomike të vendit. Kreu i opozitës pritet sot në takim drejtorin ekzekutiv të Bankës Botërore për Shqipërinë, Patricio Pagano, me cilin diskutoi shqetësimin për krizën ekonomike që ka përfshirë vendin për shkak të politikave të gabuara dhe arbitrare të qeverisë. Papunësia është në rritje, varfëria pothuajse dhe të gjithë parametrat ekonomik janë në rënje. Rënja e të ardhurave të shqiptarëve nga njëra anë është dhe rritja e taksave dhe çmimeve nga qeveria Rama Meta, siç bën me energjinë, karburantet e të tjerë. Janë shkaqet kryesore të thellimit të varfërisë, dobësimit të ekonomisë dhe humbjes së besimit nga konsumatorët. Basha tha se qeveria ka vendosur standard të dyfisht në zbatimin e ligjit dhe ka thelluar padrejtsinë sociale, duke prishur në mënyrë selektive ndërtimet dhe pronat e qytetarëve, si dhe duke ndëshkuar po në mënyrë selektive qytetarët për borxhet e energjisë, duke favorizuar debitorët e mëdhenj të lidhur me apo pjesë e qeverisjes, si disa deputetë mazhorancës. Korrupsioni në rritje dhe depërtimi i krimit në vendimarrje janë faktor me impakt shumë negativ në gjendjen e përgjithshme ekonomike të vendit, vuri në pa kryetari i opozitës. Treguesit në rënje të mbledhjes së të ardhurave, edhe pse taksat janë rritur, dëshmojnë për evazion, rritje të informalitetit dhe korrupsionit. Kryetari i Partisë Demokratike u shpreh se aktet e qeverisë janë bombë me sahat për ekonominë, pasi nuk janë reforma të mirë studiuara dhe eficiente, por masa fatshkurtra që kanë dhënë efekte negative, si në rastin e skemës së pensioneve. Basha evidentoi gjithashtu dështimin e qeverisë në sektorët jetik, si shëndetësia dhe arsimi. Bllokimi i palishëm i planeve urbane ka ndalur segmentin më të rëndësishëm të ekonomisë që sillte rritje dhe punësim. Të gjithë këto kanë ndikuar drejt për drejtë që papunësia dhe varfëria të kapin në nivele alarmante, pohoi Basha. Qytetarët do të ndëshkojnë me vot mashtrimin, braktisjen, arrogancën, mjerimin, papunësin, mungesën e shpresës, ku i ka futur Edi Rama dhe Ilir Meta. Kështu është shprehur kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në mitingun e zhvilluar në qytetin e Kavajës. 10 ramira Kavajës ishin mbledhur në shesh për të protestuar kundër gjendjes së vështirë ekonomike dhe kundër përfshirjes së krimit në nivelet më të larta të shtetit. 10 ramira qytetarë Kavajës u mblodhën në mitingun e opozitës të udhëhequr nga Partia Demokratike për të protestuar kundër gjendjes së vështirë ekonomike, varfërisë dhe çmimeve në rritje. Kryetari i Demokratëve Lulzim Basha, duke u drejtuar qytetarëve të Kavajës, tha se qeveria Rama Meta e ka humbur tashmë besimin e popullit me premtimet që shkeli. Kanë parë se si Rama dhe Meta e grisën kontratën me zgjesin. Ju vunë shkelin premtimeve elektorale dhe rritën çmimin e energjisë elektrike dhe karburantit që kishë premtuar ta urdit. Rritën taksa, kishë premtuar t'i urdit. Shtrejtuar shëndecin që kishë premtuar falas. Nuk hapën asni vend të ri pune, por e shqytën ekonomin krizë. Ndërkohë, në brak të zgjedhjeve vendore, Partia Demokratike vjen para qytetarëve me një ofertë të re, me programin e saj të rrimë këmbjes ekonomike, program ky që do të zbatohet nga të zgjedhurit e rinj që do të jenë edhe njerëzit më të mirë. Demokraci të re në shërbim të qytetarëve, në krah familjeve, një qeverisje që ndihmon dhe nuk sundon. Siç lindi pranvera e shpresës 25 vite më parë. Sërish do vjen agu i ofertës së re. Këtu në Kavaj e kudon Shqipëri me më të mirët e bive dhe bijave tona. Partia Demokratike ka akuzuar sot qeverinë se ka përdorur standarde të dyfishta lidhur me heqjen e imunitetit të deputetëve Tom Doshi dhe Mark Froku. Në një dalje për mediat, nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho është shprehur se tashmë prej më shumë se 3 javësh ka një kërkesë zyrtare nga Partia Demokratike në kuvent për heqjen e mandatit të deputetit Koço Kokdhima. Por sipas Spahos, dyshja Rama Meta e kishin marrë në mbrojtje deputetin e tyre mik. Edi Rama dhe Ilir Meta manifestuan sërish standard dyfisht për të njëjtën çështje, duke marrë në mbrojtje Koço Kokdhimën dhe duke internuar deputetët armiq të partisë. Premtuese 3 javësh ka një kërkesë zyrtare në kuvend për heqjen e mandatit deputetit Kokdhima, i cili është kapur duke shkelur kushtetutën në 150 raste, pasi ka përfituar fonde publike përmes biznesit të tij privat. Edhe pas insistimit Partisë Demokratike që rasti Kokdhimës të trajtojë në mbledhjen e këshillit mandateve dhe rregullores,
Sërish Edi Rama dhe Ilir Meta e kanë marrë në mbrojtje deputetin e tyre mik dhe kanë vepruar me urgjencë ndaj deputetëve të dëshëruar tashmë prej tyre. Duke trajtuar rregulloren, ligjin dhe kushtetutën sipas humorit dhe interesave personale, Edi Rama dhe Ilir Meta po thellojnë padrejtsinë në vend. Shkelja e kushtetutës nga kokdhima është një akt i rënd dhe po aq e rënd është shkelja e ligjit, e rregulloris dhe kushtetutës që bëjnë Rama e Meta duke marrë në mbrojtje deputetin e tyre. Partia Demokratike e dënon këtë politikë selektive të Edi Ramës, të ndalimit ligjit dhe procedurës për mikun e tij. Përfituesin e palishën fondeve publike nuk mund ta shpëtojë as miku i tij kryeministër, as kryetari i parlamentit. Kushtetuta do zbatohet dhe do të ketë drejtësi, do apo nuk do Edi Rama dhe Ilir Meta. Kalojmë tashmë në informacionet nga rrethet e ndryshme të vendit. Rruga Qafa e Bualit Krast është një ndër segmentet më të rëndësishme të zonës së Macit, pasi përveç banorve i shërben edhe bizneseve të shumta minerare në rajonin e Martaneshit. Por për vite e vite me radh rruga është harruar plotësisht, duke u kthyer sot në një pengesë të vërtetë për qarkullimin e njerëzve dhe të automjeteve. Ata bëjnë thirrje për më tepër vëmendje nga shteti, pasi rruga është jetike për ekonominë e zonës. Drejtuesit automjeteve që lëvizin nga Qafa e Bualit në drejtim të Krasës vazhdojnë të përballen me gjendjen e rënduar të rrugës. Aksi në fjalë është kthyer në një gangren, pasi gropa të mëdha janë pothuajse në të gjithë gjasinë e aksit. Në intervistat e dhëna për mikrofonin e Mat Televizion, drejtuesit e mjeteve shprehen se gjendja e rrugës është alarmante dhe se duhet të ndërhyhet sa më parë. Ata i kërkojnë instancave përgjegjëse që të marrin masat për mbushjen e gropave dhe pastrimin e kanaleve kulluese anësore, pasi dëmtimi këtij segmenti rrugor nuk do të ndalet. Ja shef vetë, që të fëmë? A shifë, që? Esë mas me jetë dhe shifë. Ma mirë. Pra dhe e futë makinën tane dhe hajde. Skandali vërtet për zonin. Nuk di që të themë. Po ku ka punoj së tue? Lekti marrin gjithë fonde dhe i marrin, po asni nuk bë punë të. E me gjithë të pasur ishe ka Martaneshi, tjetë 16 km rrugë, pashtru me... Paktën me çakull, jo me gjithë tjetër. Është skandal, merr malli me armë në vendlindje. I gjithë që është e lanë dhe mës dorës, ka 20 vjetë pake nuk vetë dërmë të më shtrua si asimetre e asfaldje. Aksi rrugor Qafa e Bualit Krasë shërben jo vetëm për drejtuesit e mjeteve, por edhe për bizneset minerare që operojnë në zonën e Martaneshit. Për shkak të terrenit në të cilin ndodhet dhe mjeteve të tonazhit të lartë që kalojnë në të, ky aks rrugor kthehet shpesh në problematik dhe e rrezikshëm për frekuentuesit e tij. Qyteti Burrelit brenda një kohë të shkurtër do të ketë edhe parkun e tij të lojrave për fëmijë pas një projekti të prezantuar në qeveri. Bashkia e Burrelit përfitoi fondet e nevojshme për rehabilitimin e plotë të parkut ekzistues, i cili do të kthehet tashmë në një qendër argëtimi shumë të frekuentuar nga fëmijët. Qyteti të Burrelit do të rikthehet këndi i lojrave për fëmijë i cili mungonte prej dekadash. Me projektin e fituar nga Bashkia Burrel dhe financuar nga Qeveria Shqiptare, këndi i lojrave për fëmijë i vendosur po në të njëjtin vend, por merr sërish jetë, por në një formë më moderne. Pothuajse 90% e punimeve kanë përfunduar dhe se tashmë po i jepet dora e fundit. Pamjet që sjell ky kënd lojrash janë vërtet impresionuese. Në sipërfaqen e tij që shtrihet prej më shumë se 8200 metra shkatror, do të ketë hapësirë për lojra nga më të ndryshmet për të gjitha grup moshat. Ndërkaq, kompleksi godinave në anën veriore do të jetë në shërbim të qytetarëve të moshave të ndryshme për lojra të mbyllura, ndërsa në anën lindore është një mini fush futbolli për të shfrytzuar nga fëmijët, kurse tuneli i vogël që ndodhet në anën jugore, përveç se do të ketë ndriçimin dhe mundësinë për t'u frekuentuar nga fëmijët, në hapësirën e brendshme të tij, fëmijët do të gjejnë të pikturuara kafshët e tyre të preferuara. Sa i përket të vetmit objekt të privatizuar kohë më parë në këtë kënd lojrash dhe i cili ende nuk i është nënshtruar rikonstruksionit total, burime pranë bashkisë Burrel bëjnë të ditur se është në hapat e fundit të shpronësimit dhe se shumë shpejt do të jetë në funksion të këndit të lojrave për fëmijë. Edhe pse ende nuk është përfunduar totalisht, kjo është pamja e re këtij këndi lojrash gjatë natës. Pas përfundimit të punimeve, këndi lojrave për fëmijë do të pajiset edhe me të gjitha mjetet e nevojshme për ta bërë sa më funksional.
Gjimnazistët në kurikulën e tyre të letërsisë kanë studiuar edhe veprën e poetes bashkëkohore Rita Petro, por tani ata kishin rastin që të diskutonin me vetë autorin risit që ajo sjell në poezinë shqiptare. Maturantët e gjimnazit Daskal Todri të qytetit të Elbasanit e kishin ftuar poeteshën për të bashkëbiseduar mbi poezitë e saj që shpesh ngjallin edhe debate provokuese. Autori e librave Roz Rita Petro ishte e pranishme në Elbasan në një bashkëbisedim me maturantët e shkollës së mesme Daskal Todri. Në këtë takim, autoria promovoi edhe librin e saj të fundit Vrima. Autoria duket se ka vendosur të kuxojë duke u shprehur poetikisht përmes një komunikimi të hapur me lexuesin e saj, duke shpalosur ndjesinë e saj erotike çiltër nga kreu deri në fund të këtij vëllimi poetik. Provokimi poetes nis me ndjesinë të shprehurit të ndjenjave erotike që nisin jo vetëm brenda saj, por edhe në qenien e çdo vajze apo gruaje. Interesi maturantëve për krimtarinë e saj ishte i lartë. Është një dëshirë shumë e madhe për të biseduar me maturantët. Mua më erdhi ftesa nga kolegët e mia, nga mësuesët e letërsisë që unë ne si shtëpi botuese Albasi kemi dhe bashkëpunëtore, ndërkaq këtu përdoren edhe tekstet tona të letërsisë dhe është një kënaqësi që të ndajmë mendime, sugjerime të vërtetë dhe gjithashtu është një kënaqësi e madhe të flasim për letërsinë. Unë jam ftuar këtu dhe si poete dhe të ndajmë ato gjërat mrekullueshme që mund t'i gjesh vetëm tek letërsia ke arti. Për sos kësaj, krimtaria e autorit Rita Petro është pjesë e kurrikulës shkollore në fushën e letërsisë, ndaj dhe emri i saj nuk është i panjohur për gjimnazistët. Poezitë e Rita Petros janë gjithashtu edhe provokuese, ngacmuese dhe të çuditshme për ngatrajta poetike, sigurisht pavarësisht mungesës së drojës në cilën shpalos elementin erotik. Poezia e Rita Petros si autore me përvojë vjen e mbështjellë me një simbolik të re, që le të hapur rrugën e komunikimit me lexuesin e saj. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. 5 djemtë të rinj, por edhe shumë të talentuar të grupit Dear Jack janë takuar me fancat e tyre në qytetin e Barit. Qindra të rinj ishin mbledhur në qendrën tregtare Bari Blu, ku grupi Dear Jack promovoi albumin e ri me premtimin se takimi i ardhshëm do të ishte në formën e koncertit të shumë pritur. U formua në vitin 2012 pas suksesit të padiskutueshëm në spektaklin televiziv Amici. Dhe suksesi vijoi me po të njëjtin intensitet. Në 3 vjet ata kanë njohur shumë suksese, 2 çmime disku i platinit, 1 çmim disku i art, duke kulmuar edhe me pjesëmarrjen në festivalin e Sanremos. Ata janë 5 djemtë të rinj dhe të talentuar të grupit Dear Jack, që kanë rrëmbyer zemrat e mira fansave të tyre. Të gjendur në qendrën tregtare Bari Blu në qytetin e Barit, djemtë e grupit Dear Jack promovuan albumin e tyre të ri, i cili deri tani ka rezultuar një hit i vërtetë. Qindra e qindra fansa të rinjit të reja kryesisht ishin mbledhur për t'i pritur dhe takuar idhujt e tyre artist. Së bashku ata dhe kanë performuar disa prej hiteve të tyre më të njohura. Ndërkohë, pritja shumë entuziaste ka sjellë edhe premtimin për një takim tjetër në Bari, shumë më i madh se sa ky promovim. Takimi i radhës do të jetë koncerti i shumë pritur i djemve të Dear Jack në qytetin jugor italian. Ndërkohë që operacionet për nxjerrjen e trupave të pajet nga rënoja të avionit të rrëzuar në Alpet franceze vijojnë, kompanitë ajrore kanë njoftuar edhe masa të reja drastike për të rritur sigurinë e transportit të udhëtarëve. Që tani etutje në çdo kabinë pilotimi duhet jenë të paktën 2 pilotë në çdo çast të udhëtimit. Kompanitë kryesore të fluturimit e kanë ndërmarrë këtë vendim për të parandaluar përsëritjen e asaj çfarë ndodh me pilotin gjerman i cili e rrëzoi me dashje avionin. Tashmë në çdo kabinë pilotimi avionit duhet të jenë të paktën 2 vetë në çdo çast të udhëtimit. Ky është ndryshimi drastik që kanë ndërmarrë disa nga kompanitë kryesore të fluturimeve, vetëm disa orë pasi prokurorët francezë deklaruan se piloti i dytë rrëzoi me dashje të martën avionin e Germanwings duke shkaktuar vdekjen e 150 vetëve. Deri në këtë pikë, ky rregull ishte vendosur vetëm nga Shtetet e Bashkuara, ndërsa shumë vende të tjera nuk e kishin këtë detyrim. Por pas tragjedisë, kompania kanadeze Air Canada, ajo norvegjeze Air Shuttle, Gjermania Air Berlin dhe Britanikja EasyJet njoftuan se kishin vendosur të zbatonin rregullin e ri, sipas të cilit kërkohet që në kabinën e pilotimit të qëndrojnë gjithmonë minimumi 2 vetë. Ndërkohë në Alpet franceze, ku 27-vjeçari Andreas Lubitz përplasi avionin Airbus 320,
Skuadrat e shpëtimit vazhdojnë punën për të rikuperuar të gjithë trupat, edhe pse do duan javë për identifikimin e plotë të tyre. Mbetjet janë shpërndarë në një sipërfaqe prej 1.5 hektarësh dhe terreni malore bën edhe më të vështirë punën. Ndërkaq, nga ana tjetër prokurorët po kërkojnë në të shkuarën e tij nëse shkëputja e bëft nga trajnimi i tij si ndihmës pilot në vitin 2008 ka të bëjë me këtë sëmundje apo jo, pasi mendohet se ai kishte çrregullime psikike. Megjithatë, kjo është vetëm njëra nga pistat e hetimit. Mundësia e një sulmi terrorist mbetet në tryezën e prokurorëve francez. Ata thonë se deri më tani nuk kanë të dhëna të mjaftueshme që përforcojnë mundësinë e një sulmi të tillë. 27 vjeçari nuk ka as rekorde kriminale dhe as probleme me fenë. Opsioni një sulmi terrorist u përjashtua në mënyrë të menjëhershme nga shtëpia e bardhë. Ndërkohë në terrenin e thyer të Alpeve franceze vijojnë kërkimet për trupat e viktimave, por edhe për sende që mund të hedhin më shumë dritë në këtë aksident të tragjik. Presidenti Sirian Bashar al-Assad gjatë një interviste për një televizion amerikan ka treguar gatishmërinë e tij për të dialoguar me Shtetet e Bashkuara, megjithatë zyrtarë të Departamentit të Shtetit kanë bërë të ditur se presin të njihen me qëndrimin e ri të Damaskut pasi më parë presidenti Assad nuk ka pranuar kurrë të negociojë për të dhënë fund konfliktit të armatosur në vend i cili zgjati prej afro 5 vjetësh. Presidenti Sirian Bashar al-Assad deklaroi gjatë një interviste në televizionin amerikan CBS se është i hapur për një dialog me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai ka shtuar se një dialog i tillë duhet të bazohet në një respekt të ndërsjellë, sipas disa pjesëve të shkëputura të kësaj interviste që do të shfaqet e plot në emisionin 60 minuta të gazetarit Charlie Rose në CBS. Në Sirinë e themi se çdo dialog në parim është një gjë pozitive, pohoi presidenti Sirian i pyetur për mundësinë e një dialogu me Washingtonin. E ndërkaq, pyetjes nëse ka patur një dialog midis dy vendeve, ai është përgjigjur se nuk ka patur asnjëherë një dialog të drejtë për drejtë. Nga ana e tyre, zyrtarët e Departamentit Amerikan të Shtetit kanë deklaruar së fundmi se Assad nuk ka pranuar kurrë negociatat për t'i dhënë fund konfliktit në Siri, një çështje që po bën gati 5 vjet, por megjithatë antarët aktual të qeverisë siriane mund të bëjnë pjesë e këtij procesi negociatash. Më datën 15 mars, së gjatë një interviste të dhënë për CBS, sekretari amerikan i shtetit John Kerry, me sa duket, ka deklaruar se Washingtoni, nëse i kërkohet një gjë e tillë, është i hapur për dialog me presidentin e ri Sirisë për t'i dhënë fund konfliktit. Por duket se kjo deklaratë ka zemëruar grupimet opozitare siriane dhe disa nga mbështetësit e këtyre të fundit në Perëndim. Zëdhënësja e Departamentit të Shtetit, Jen Psaki, ka siguruar se kjo deklaratë e John Kerryt i është referuar vetëm zyrtarëve të qeverisë së presidentit Assad dhe jo atij në veçanti. Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.